Rrugat Tetov Pirok dhe rruga Tetov Jashtë, tashmë vite me radhë janë kthyer në rrugë të tmerrshme për vozicit. Pothuajse çdo ditë në këto rrugë regionale regjistrohen aksidente. Arsyet më të shpeshta për numrin më të madh të aksidenteve në këto rrugë janë mospërshtatja e shpejtësisë me kushtet e rrugës, ligjësisht vozitja e shpejt, mos respektimi i sinjalistikës rrugore, stër ngarkimi i rrugës për shkak të rritjes së fluksit të automjeteve që qarkullojnë në këtë rrugë, sidomos në muajt e verës, por dhe për shkak të dëmtimit të rrugës në shumë pjesë të saj. Sipas statistikave të cilat evidentohen në sektorin për punë të brendshme Tetov, pra në zonën e dytë të sigurisë që mbulon në stacioni policor për sigurinë në trafikun rrugor Tetov, ku gravitojnë edhe rrugët regionale Tetov, Jashtë dhe Leshkë, Zhelin, numri aksidenteve për vitin 2021 është 110 aksidente, të cilët kanë ndodhur në për rrugët e kësaj zone. Kësa i përket të zonës së tretë apo rrugët regionale që mbulon ky stacion, pra rrugën regionale Tetov Pirok dhe rrugën regionale Tetov Vullkovi, ka ndodhur 87 aksidente trafiku, kurse gjatë periudhës prej fillimit të këtij viti deri më 10 mars kanë ndodhur nga 16 aksidente, pra në të dyja zonat. Shkak më i shpeshti këtyre aksidenteve të trafikut ka qenë shpejtësia e papërshtatur me veprimet në rrugë, si dhe mos mbajtja e anës dhe përparësia e kalimit, kështu që pas kontrollit në teren është konstatuar se në shumicën e këtyre zonave ka sinjalistik përkatëse të komunikacionit, por mungojnë dhe shenja treguese dhe paralajmëruese të komunikacionit, të cilat janë dëmtuar ose hequr gjatë aksidenteve në komunikacion, ose janë hequr ose dëmtuar nga persona të pakujdesshëm. Si rezultat, në këto rrugë regionale janë regjistruar shumë dalje nga rruga, të cilat jo rallëherë janë shoqëruar dhe me rrokullisjen e automjeteve, ndeshje, por ka pasur raste kur kanë pësuar dhe këmbësorët ciklistët dhe motociklistët. Këtë shqetësim e ka ngritur dhe pushteti lokal në Te Arcë. Kreu i kësaj komune, Nuhin Eziri, thotë se është kërkuar përmirësimi sinjalistikës në zonat e vendbanimeve. Me shumë të drejtë keni bërë vlerësimin sepse magistralja Tetov-Jashtë jo vetëm që te i kalon territorin e komunës tonë, por njëkohësisht është arterje ndërshtetërore, gjë për të cilën prej në fillimet tona ka paraqitur prioritetet për të cilat duhet të përfshihen në një bashkërendim dhe bashkëpunim të ngushtë me ndërmarrjen e rrugëve të Maqedonisë, e cila e ka në kompetencë për të gjithë menaxhimin dhe të themi risistematizimin e kësaj rrugë regionale. Nga ana e komunës janë bërë disa kërkesa dhe disa takime me drejtuesit e këtyre ndërmarrjeve për një fakt. Idetë tona kanë qenë që çdo vendbanim apo më spaku çdo hyrje në çdo vendbanim të ngriten sinjalistikat horizontale dhe vertikale. Njëkohësisht është marrë edhe është bërë dhe një planifikim i ri që në këto pika të themi kritike të ngriten edhe masa tjera, ndërtohesh edhe ndriçimi publik, zgjerimi i rrugëve në mundësitë e mundshme që të krijohen kushte optimale për një zhvillim të sigurt të komunikacionit. Nga komuna e Bervenicës kanë paralajmëruar se do të vendosen pengesa rrugore sipas standardeve në rrugën regionale Tetov-Bervenicë për shkak të aksidenteve të shumta në këtë aks rrugor. Policia e Tetovës pranon se në disa akse rrugore që janë në kategorinë rrugëve regionale mungojnë shenja që ndikojnë në sigurinë e përgjithshme në komunikacionin rrugor. Pas rreshtjeve përgjithësitë të borës që ndodhin në rajonin e Tetovës, kolegët janë në teren dhe njoftojnë për situatën e rrugëve. Ndalohet ngjitet apo nuk ndalohet bora në kursitë e komunikacionit. Kështu që për çdo lëshim dhe për çdo mos funksionim siç duhet nga organet kompetente, nga ana e pjesëtarëve të policisë apo stacionit për policar për sigurinë e trafikut rrugor, do të iniciohen padi adekuate lidhur me lëshimet e mundshme të cilet konstatohen pra në rrugët e rajonit që mbulon ky stacion. Sektori për punë të brendshme Tetov apelon drejtuesit e mjeteve që qarkullojnë në zonë të respektojnë rregullat dhe rregullore të komunikacionit, të përshtatin shpejtësinë sipas kushteve të rrugës, si dhe të mirëmbajnë ose mos dëmtojnë sinjalistikën e vendosur në komunikacion, sepse është në dobi të drejtuesve të mjeteve dhe pjesëmarrësve të tjerë të trafikut me qëllim shmangjen e aksidenteve me pasoja më të rënda.